Shqipëria arriti një fitore me tepër vlerë 1-0 ndaj Hungarisë në kualifikueset e botrorit 2022 këtë të diel në Elbasan, duke treguar se ishte harruar disfata me Polonin pak ditë më parë. Suksesi tepër i rëndësishëm u vendos në minutat e fundit të takimit, ndaj një rivali direkt për vendin e dytë në grup, dhe që kënaqi tifozët të cilët ktheheshin pas shumë kohësh në stadium. Kjo ishte një ndeshje e rëndësishme për ne pasi po të mos fitonim, mund të ishim jashtë objektivave. Ndoshta në pjesën e parë mund të kishim shënuar, por erdhi goli në fund që na çliroi. Për mua Hungaria ka luajtur mirë dhe na bëri të vuajmë dhe kjo fitore vlen dy fish. Shumë i kënaqur me futbollistët, me stafin, me gjithçka, absolutisht i lumtur madje me rezultatin dhe me golin e Armando Broes. Më mirë se kaq mund të ishte. Kuqezinte nisën të motivuar sfidën, duke i ofruar disa herë portës kundërshtare. Në këtë takim nga minuta e parë nisi edhe debutuesi Nedim Bajrami, i cili pati një paraqitje të mirë. Hungarizët nga ana e tyre dhe pse më të tërhequr kërkuan golin që u mohua nga Etrit Berisha. Përpjekjet vijuan edhe në pjesën e dytë, ndërsa trajneri Edi Rea vazhdimisht bëri zëvendësime për të freskuar grupin e lojtarëve. Më i rëndësishmi ishte padyshim ai Armando Brojës, i cili u aktivizua në vend të Bekim Balajt. Sulmuesi 19 vjeçar realizoi në të 87-ën pas një kundërsulmi për të vendosur sfidën. Me këtë fitore Shqipëria shkon në kuotën e 9 pikëve dhe takimin e radhës do ta ketë mërkurën po në Elbasan ndaj San Marinos.